Përshëndetje miq, urojshëm që kjo video t'ju ke gjetur mirë, që të gjithë dhe pa përjashtim, edhe dua t'ju falenderoj të gjithë për supportin, ato like-et edhe video që mi shikoni, edhe për ato një subscriber, dua t'ju falenderoj pa fund. Sot do të kemi një video ndryshe, video është shumë bon, është ora 6:30, Reza s'ka ardhur akoma nga puna. Por kam menduar përveç darkës që bëra, do me thënë bëra ca perime dhe po pres që të më njëftër Reza për të bërë pulën. Kam pëthuj se gati, vetëm do të askush, po kam bërë gjërat e tjera gati. Mendova të bëja buk, kam filluar të bëj bukën vetë. Kam marrë një makinë të re nga Tefali, që thjesht fut gjërat atje brënda, do me thënë për bërësit, edhe të vjen bashkë me një libër kështu për të treguar që si qysh ta bësh edhe çfarë lloj buke do të bësh. E kam provuar gjithsej 3 herë. Kjo është era e katërt. Herën e tretë ishte super, ka dalë shumë e mirë. Kush më ka friends në Instagram e ka parë. Kështu që doja dhe t'ua tregoja dhe juve pak a shumë se si do ta bëj, do t'ju tregoj për bërësit. Sepse, domethënë, janë të ndryshëm, nuk është se janë disa bukë të ndryshme në librin. Unë se kam mësuar akoma që ti mëse përmendesh e mbaj librin këtu përpara dhe momentin që i nxjerr të gjitha gjërat këtu me masën, se janë me masa të caktuara, do t'ua tregoj dhe juve. Si fillim po bëj gati gjërat që më duan, edhe pastaj do t'ua tregoj. Okay, po filloj me t'ju a tregoj se çfarë duhen. Kjo quhet white sandwich bread, bukë bardhë për sandwich. Dhe ne gjithmonë atë përdorim, kështu që do filloj. Si fillim na duhet, ju e filloj që nga fillimi i asaj. Për 500 gram miell na duhet 200 ml çukmësht. Do mundohem t'ua shkruaj edhe këtë në fund. Pa tjetër do t'ua bëj. Na duhet 75 gram gjalp. Tjetër, na duhen 2 vezë. Kjo duhet vetëm për 500 gram miell. Por në qofse e bën me më pak miell, me 410 gram ose 275 gram, mund të përdorësh një kokër vezë. Kështu si që është në bazë të librit. Kryp, shisher, këto të dyja. Pastaj na duhet miell i bardh. Unë përdor këto. Kush është në Angli? Radhën e parafundit, domethënë, përdora këtë, po e përzjeva edhe me pak tjetër, se më kishte ngelur pak nga një lloj dhe thash po e provoj, po doli shumë mirë. Tashi nuk jam e sigurt që ndoshta ajo përzierja e miellit që bëra, ndoshta ishte diçka e mirë, nuk e di, do ta provoj vetëm me këtë. Në qoftë se nuk del gjë, gjithsesi un po eksperimentoj sepse nuk e di tamam çfarë mielli do marr, kështu që do ta provoj. Miell, kjo ka dhe fara, do të thonë është miell i bardh edhe me ca fara gruri i ka brenda. Këtu thotë dhe gluten, nuk e kam iden për këtë, nuk e kam përdorur, por ne nuk kemi gluten, do të thonë gluten është për këto, me sa unë e di, është për këto njerëzit që nuk i konsumojnë këtë me miellin normal, si gjithë të tjerat, kanë disa gjëra ndryshe, dhe më thënë, në bas eksperiencës që njofë edhe që kam punuar në restorancë, unë s'kam punuar në kuzhinë shumë kohë, dhe më thënë, por që gluten ishte diçka ndryshe, dhe më thënë, janë pasta që janë gluten, është mielli, është gluten, është gjithë shka, dhe më thënë. Kjo thot gluten aty 2 teaspoon, 2 luk çaj. Unë nuk e dua atë sepse nuk e kuptoj domethënë. Edhe e fundit fare është kjo maja buke, që thot 1 luk dhe 1/4 e teaspoonës. Domethënë i kam ato këtu fix, domethënë një kështu full. Edhe 1/4 e ka këto vizat këtu, nëse shikoni. Pa, duken se është shumë dritë.
ka ca viza këtu në mes, që tregon një të katërtën, një të tretën, në kupton? Edhe kaq. Të gjitha këto do t'i hedhim këtu te kjo masa, edhe është programi për do ta cilësoj se shkon 1000 gram e gjitha këto bashk, të gjitha këto, edhe do ta cilësoj se sa është pesha, edhe do ta vë në programin 7. Si që është tu, do më thënë. Kështu që shifemi më vonë. Gjati du të cilësoj këtë pjesën sepse është për shumë qumshi, është me temperaturën e dhomës 22 gradë Celsius. Gjati du t'jet i but, të më thënë jo e for. Edhe gjurat e tjera janë në regu. Ja, për presu ta zbus pak gjalpi, që të mos jetë shumë i fort tek... Se kam qepë shukur po e mpis. Zori ishen këta. Okej. Po ma një pjatë këtu që të mbaj këtë gjërat e tjera. Okej, dy kopra vez. Kishte dalë super, super, super. Reza mori dhe për në punë, ishte gjë shumë e mirë. Vetëm pak problem është sepse ta prej, se shu bënd e këshu thërime. Më kam arruar njërë se 5 vjetë këtu se mos kam bërë në njërë bukera parë. Doja të ma filmoja që me erë në parë në fakt, po kash... Se dja do më dalje dhe se kam idejnë dhe kjo si do dalje, ja kupton këshu që... Po s'ka problem. Unë akoma po eksperimentoj me këtë makinën e re, sepse nuk e di, do më thënë, se si do funksionoj. Ta shi ja o dhe vezin, ta shi do t'i hedh kryp, është 1/3 të 4, ta do më thënë, është teaspoon. Po, shëqeri është tablespoon. Oke, kjo, edhe 3/4, ta këtu. Një full si kjo, dhe 3/4. O, është kjo shumë. Oke. Për në bajkë të të. Oke, now, tani shëqeri. Shëqeri është tablespoon. E kjo është tablespoon kjo kra këte. Është... Janë dy si këto, dhe 1/4. Dhe 1/4 është fundit fare. Ups. Po. Kaq. Tashi do hedhim mjelin. Po, mjeli është 500 gram. Edhe kemi këtë pëshorën këtu që e pëshojmë. Po të marrë një tas, që të mos përë mujë do më thamë. E do përdojrë të tasin e bardë këtu përshu. Fyruj të tasat se duen. 500 grami, po. Të marrë një luk. Riza s'ka artë akoma nga puna, sepse ka shkuar dhe të qethet. Edhe... Shumë shkryde për moment fundit a e gjitha. Ja, po e marrë këtu afer që edhe t'ju flasë. Po, 500 gram. Do t'a bëj vetë me këtë mjelin, si që thashtë, me tënë se... Se di si do dali, po... Pese se do dali mjel, që shë... Ja, si që shikoni,
Kjo ka ca fara këtu brënda. Edhe... Shëtë. Skam si e mjeli, kam një tjetër këtu strong whole meal flour, but nuk e di, nuk jam shumë e sigurt. Kam ja, kam këtë këtu. Po, e kam marrë për një model tjetër buke, këtë në fakt. E kam marrë për seqërisht, por nuk e di. Të shikoj, të shikoj. Mendoj që të dali mirë. Po, nise ters dalin gjithë gjërat. Kështu që pse të nisemi ters, të jemi të dali e mirë. Më duke se të shkojnë gjitha aty. Se kini den sa aromë të mire kanë fund, kur piqet. Përët sa u dhe pak më shumë. Ake, okay, fix. 500, apo. E si shpiri foja, i ra shumë mirë. Të bëjmë këto ditë të ashtë se si dhjetë për të ndodhin nga të tori, se kanë thënë që të shkurtojnë këto energji të gjërat, të di unë se që të bëjtë. Frike madha është, po. Së se do në lënë kështu, skandal. Edhe i hedhin këtu të gjitha. Në vashë. Kështu. Fus të gjërat brënda, se nuk pëntuat ma jo. Peshorja. E mbaj kështu në kuti se është gjam kjo pjesa këtu edhe kam e rakë se pëthyet ose ku di gjon. Edhe nuk përse e përdor për her, e përdor vetëm i ata shi që i kam përdor për bukën edhe për bëj ato kejkët. Po e kam kështu e fus në kuti gjithmonë. Se sejnë për në duke të se e kemi blerë. Se mbaj mund, po atje në duke të se e kemi marë. Nuk e shumë të shtrejnë të ashtu që. Edhe kaq, jo, pritë, se ka edhe majan të fundit. Ok, ku e lashu në të lugën, shikot që e në të lugën këtë për të larë. Është majaja. Dua të më shpjegoni një gjë, se me që po e bëj këtë video, edhe shumë nëna e shikojnë këtë video, edhe shumë zonja, do më thënë, dua të më shpjegoni pak një gjë, sepse është një model buke, që sot duhet a kesh të përgatitur atë, e mbani mënd, ju sigurisht që e dini, po unë e mbani mënd, nëna, kur bënte bukën, linde pak një filxhan ose një gotë, kështu me brumin e më parshëm. Edhe është në një faqe këtu që si ta përgatisesh, unë e di si ta përgatisesh, mund ta ruaj edhe nga kjo direkt, e kupton, po kjo është me vezë dhe nuk e kam iden si bëhet. Qofse e dini, të lutem shumë a shpjegoni. Do thoni pse se pyesni mamin ose po sikush ka ato, e kam pyet mamin edhe mami ma ka shpjeguar. Sera dhe bateria e kësaj. Po, si kush ka mendimet e veta, dua që të ma shkruani në koment edhe të ma shpjegoni, se sinqerisht dua ta di, ta kuptoj vërtet. Edhe këtë punën e gluten, që ju a thash, që ose ju e dini ndryshe, ma shpjegoni, sepse dua vërtet ta mësoj, ta di. Tashi është kjo majaja. Nuk e të thërën, si se di se sa e ka masën kjo, kështu që e përdor kështu. Dhe me thënë, është një kështu, po. Se e mbaj mëndi nga njëra fundit. E dhe... Një të katërta. Një të katërta, dy të jetë kjo e fundit. Pa. Kaq. Baroj. Shumë e thjeshtë është, në fakt, por që... Këtu bëj edhe kosin, ishte kështë gjunë e, bëj e kosin, mund të bëj e pritë që thotë këtu, mund të bësh edhe
brumin e picës, pasta, mund të bëje, këto insektet nga çmendën. Jas, mund të bëje reçel, mund të bëje kos, u çudita, po, unë s'kam si e bëj, se ku dhe gjithë kosin, qumshin, që ta bëj një qumsh, ka qumsh të edhe kos këtu, a këtuam, po që ti të marrë që farë kosi si ta bëj, nuk e di, do ta provoj ta shof. Edhe ta shi e futim këtu. Okej, okay, ja për ndërpres pak. Ja kështu duket. Edhe e mbyll. Unë duhet ta vëj 1000, oh, ju s'po shikoni. Okej. Okay. Kjo është 7-a. Edhe kam vënë atë shigjetën këtu te 1000 gram. Edhe kjo është 3 orë e 30 minuta. Ja, ja si duket. Edhe është mirë që të mos e hapim gjithë kohës, sepse është me letë si proces. E vura re kur bëra atë të fundit, si që po e thoja, nuk e hapa fare, e lash, bile se lash dhe të kulon të sepse ne ishim jash, kur e bëra këtë si veprim, si, do më thënë si buk, edhe kur erdëm ne, do më thënë ishte shumë bon, ishte mbaruar, gjithë shka, ishte përfunduar, do më thënë, edhe kishte dalë super e mirë, edhe u asugjeroj që mos ta hapni, kush e ka, do më thënë, mos ta hapi si këtë kapaku në kësa gjithë kohës këshu edhe ta shofi. Ta shi do presim start, këtu, edhe për 3 orë e 29 minuta do të presim këtu. Që do të vë të skuqja të pulën edhe se dhe rezat bëjt vita shi, ka vaj do të presi flokët, po mund të jetoj atje. Ka bërë ca brokoli edhe ca patate. Patate të zjeva si fillim pak edhe e shi, kam vën aty të ajo, kam një fryer që, këtu, ku dimë si që, që të tua të regoj të ashi. Ja, për këtë këtu. Kjo këtu, Philips. Edhe i kam bërë gati, vetëm do t'i fus pak minuta. Nuk e di, nuk jam e sigurt, mendoj që diku 5 minuta, edhe do jenë gati, sepse i kam zier njerë, kështu që se po ju bëjt lamsh, se mundohem të sistemoj këtu edhe po flasë dhe me juve. Dhe kështu. Po marrë tiganin që të skuq që të pullën. Është barbecue chicken, barbecue sauce, barbecue salts, do ja të thoja. Edhe nëse jetoni këtu në Angli edhe dini ndonjë miell të mirë, domethënë që ose ku mund ta gjeje, mund më shkruani emrin te komente, do më ndihmonte shumë vetëm ideja që dikush e ka provuar dhe e di, domethënë do unë ta provoj. Sigurisht që do më pëlqej sepse nëse është e mirë dhe njerëzit e kanë provuar, ta marr kështu me qese të mëdha, se është më lirë domethënë edhe më shkon goxha. Se unë maksimumi një buk shkon, ajo buk që bëjmë do me thënë, mund të shkoj 3-4 ditë, tes, ka rast edhe më shumë, po se nuk është se e ham bukën shumë. Por që pse jo, ta bësh edhe nuk është se të bëjmë shumë. Ne do vazhdojmë tash të skuqim këto fileto të pulës. Edhe presim burrin të na vi nga puna. Po, edhe nuk duhet ta filmoja me thënë drejtën, se thash do dali mirë, njerëzit të gjykojnë, e kupton, dhe kur bën gabim, e thona, e bëri gabim, e bëri kështu, e kupton, edhe e kam kështu pak të pjesën e të bërit video, që do thonë njerëzit, akoma nuk kam dalë të kajo pjesë që shiko. Bëllit gjithë shka edhe bë qëfar të këtë qefi ty, qëfar të dojë qefi ty
nëse nuk është diçka që ty nuk të dëmton, nëse është diçka që ty të pëlqen, të argëton, domethënë të eksperimentosh gjëra të reja, domethënë si të bësh bukë ose të kujdesesh për baçën ose gjëra që ti edhe nëse bën gabim, mëson, kështu që po akoma nuk kam dalë nga kjo pjesë e ditë, do thoni që ja po ti si e vogël, ja po nuk duhet të ti dëgjosh të llafe. Po ndonjëherë këto njerëz negativ na ndajnë nga pjesa tjetër e shoqërisë, domethënë na demoralizojnë shumë. Këto tiganët, në të drejtën, më kanë kënaqur. Jashtë mase, nuk ngjitin fare, është ky tigan kështu me këtë modelin kështu. O, nuk e keni ide sa më kanë kënaqur. I kam bler te Tik Max. Ajo e kam treguar edhe në video. Po nuk ngjitin. Të më thënë, shumë pak vaj për dorë edhe prap. Këtë do da bëj një video, me ndoj, se nuk do da zjasë të eri me esër, nuk pësaj. Nuk kam nerva e shumë, po këtë jo, nuk e ti. Da bëj vetëm të ashim bandzita. Paka shumë, bandzitja ime do da thoja. Është pak vonë, se të dhe ta kështë filluar që kur bëra perime, po të ashtë isha duke parë video të një vajzë, Antonella ka ime, do të shkruaj këtu, do të tregoj. Edhe ajo po bënte, kishte bërë një vlog, shumë të bukur, edhe ajo më frymëzoi, do të thashë, se jo, mos ta niste dhe unë një video kështu. Kështu që nëse doni të bëni video në YouTube, shkoni ndiqeni atë gocën, se është në videot më pëlqen jashtë masë, sepse është shumë e sinqertë, shumë, domethënë shumë e thjeshtë, nuk e vret mendjen shumë për kështu gjëra detajiste, kështu me këto gjërat për pastërti në kuptimin që ata pastroj vendin tash se do bëj video në çështë kam bërë që shumë shumë vajzë të tjera. Nuk e njoh personalisht, por nga YouTube e kam parë dhe kam parë po kryesisht gjitha videot e asaj. Ajo jeton në Amerikë. Në qoftë se doni, do t'ua vë emrin këtu, do mund të shkoni ta ndiqni sepse është në vërtet një vajzë shumë e cilëtër dhe më pëlqen këto lloj njerëzi. Të paktën ta vëmë këtu 14 minuta. Të duke bërë muhabet me juve, iku. Edhe do t'ua tregoj dhe rezultatin në fund, pa tjetër të bukës. Se dhe qëndrojmë do jemi këtu, kështu që ora ta një është pikë si 6 i gjysëm. Edhe unë po vazhdoj po e shikoja këtë video, se nuk e përfundova. Kam vënë ato në skuqe dhe tani po shikoj Antonella. Ja dhe pula u skuq. Dhe t'i tregoj se çfarë kam bërë tjetër. Kam bërë pak të pangjarin e kuq. Këtë e kam shumë qef. Edhe brokoll gjithashtu, edhe po pres që të bëhen dhe patatet. Ja, këtu. Rizaj ka qef. Po pres që të bëhen janë 3 minuta. Dhe mi qura fjalla, Riza s'kartë akoma nga puna. Dhe kjo është Darka, e di që është pak e rënduar me thënë drejten, edhe pak salat. Po, këto kisha, këto bëra. Zakonisht Darkën e ham pak më herë, do më thënë 6, ka rasi 5 gjysëm ose 6 gjysëm, po se që sa Shreza kështë e vajve për të bërë flokët edhe u të tyruam të ham të ashtë, po është mirë që të hash sa më herë që mos të bije e rëndë kur të shkosh për të fjetë, po është se në shkojmë për të fjetë në orën 11-12 ka raste, po që është mirë që të hash më për para, të jesh 2 orë, 3 orë për para se të shkosh për të fjetë. Edhe buka po bëhet, dhe po presë rezin sepse është lartë, po lanë duartë edhe do të vazhdojmë videon, do t'ju tregoj dhe bukën si ka dalë. Edhe nuk e dia do shkojmë se kemi për të shkuar në gjimë sot, nuk e dia do mundemi sepse do shkojmë në gjimë sot, sepse ta shi erdi mund t'jetë dhe i lodo reza. Unë s'jam, po që varet nga i. Edhe është shim fakt. Unë këmë nuk shkoj dotë, që të shkojmë këmë. Që që nëse do shkojmë, do shkojmë të dy bashkë. Por nëse do vijaj, nëse do pranoj. Që që shifëm i më vonë.
Do ta editoj këtë, Reza po fle pak gjumë, së është lodhur. Edhe besoj se nga ora 9 gjysëm do shkojmë në gjim, e kemi shumë afër këtu. Është hapur e re, edhe shkojmë atje gjysëm ore. Ka akoma njerëz, edhe akoma, do më thënë, është 24 ore hapur, kështu që nuk është problem në çdo orë që mund të shkosh. Nuk shkojmë dot në mëngjes, sepse jemi me orare të ndryshme dhe nuk e rregullojmë dot, kështu që shkojmë mbas ditë vonë, do më thënë. Kështu që shihemi më vonë. Kjo do akoma, do dhe 34 minuta, kështu që do t'a lëmë të përfundoj. Është ora 9:46 minuta, edhe ne po hikim në palestër, si që thash, kur të vim do ketë përfunduar, është shumë errësirë dhe nuk kap që kundi mirë. Ja ti të regën dhe Rezën. Hi Reza. Hi, hi. We're going to gym, yeah? Look, he cut the hair. I love this one. Yes. Show me the back one. Okej, tash do e hapim këtë, ka mbaruar, ja janë 000. Edhe këtu kishte disa vija që duhet të hiknim këto vija, dhe tash nuk ka më. Edhe do ta hapim. Dhe ja si duket. Okej, tash do ta nxjerrim jashtë. Është që ka rëndë këtu, e që kevi. Edhe ja, si duket. Në fakt, ajo tjetra doli më e mirë, po dhe kjo duket e mirë. Yeah, the first one, the other one was nicer. Huh? Do you like it? Është mirë, sepse kjo ka ngelur këtu brenda dhe është pjekur goxha, domethënë, nuk ka nevojë. Can turn on the cut. Yes. Tashi do ta presim. We're gonna cut. Mendoj që do ta mbyll këtë vlog për sot. Vlog quhet se kam bërë vetëm pas ditë. Kam xhiruar goxha, besoj se do dali 20 minuta, nuk e kam idenë. Nuk dua të bëj edhe më shumë të gjata sepse edhe njerëzit nuk i pëlqejnë shumë të gjata. Edhe unë nuk është se kam shumë subscriber, kështu që është këtu si me rrezik, domethënë nuk je e bindur plotësisht. Edhe do t'ju lë, do t'ju falenderoj shumë që ndajte deri në fund. Ne do ham bukën me gjallë tashi. Është ora 11:38 minuta. Do më thënë erdhëm nga fiskultura nga gjimi edhe duam një këshu të sot bukë me gjallë. Edhe, falenderit shumë, pafshim.